20% e infirmierëve që punojnë nuk kanë përfunduar studimet e larta. 60% e tyre rezultojnë të diplomuar vetëm në arsimin e mesëm ose me kurset të tjera profesionale. Situata nuk është as pak normale dhe autoritetet e Ministrisë së Shëndetësisë kërkojnë marrjen e masave. Po të dhëna tregojnë që rreth 90% e juaja vjen nga është e gjinisë femërore. Dhe kur e pash me arsimin, pash që 60% kanë arsim të lartë, nërsa pjesa tjetër janë me arsim të mesëm. Kreu i urdhrit të infirmierit gjithashtu paraqiti një sër problemesh, të cilat nuk lidhen vetëm me individin, por me sistemin. Përveç arsimit, infirmierët nuk respektojnë as etikën dhe rëndon kthehen në sekretar të mjekëve, sidomos në zonat rurale. Pacienti, familjari të rinë në pritje, të rinë në ankth, të presë që t'i therrasin njëra tjetrës, sepse nuk i kanë aftësitë për të vendosur dhe të bërë ndërhyrje, për të vendosur vigonin, për të bërë EKG-n. Në këto raporte kërkohen dhe në këto reparte kërkohet patjetër ndryshimi cilësor profesional. Në përshërbime ka disa emërtesa dhe qoshe të veçanta, të cilat sipas nesh janë dhe burimi i keq kuptimit të shoqërisë për perceptimin që kanë ata për ne. Por janë dhe çerdhë dhe korrupsioni ndonjëherë. Ka ca emërtesa si infermieri i shefit, infermieri analizave, infermieri me punë të jashtme, infermieri EKG-je, infermieri zheje. Kreu i urdhrit të infermierit Sabri Skënderi tha se një panoramë e tillë nuk është shqetësim vetëm në shërbimin parësor, por edhe në spitalet më të mëdha, duke përfshirë edhe QSU-n.